Emisioni dashuris rikthehet në shtator si çdo vit. Ish konkurrentja e sezonit të dy të Ritvana ka bërë fansat e saj të çoroditen pak, pasi në një Ask Me Question të pyetur nga një fans, ajo ka treguar nëse do të jetë apo jo pjesë e formatit që pritet të fillojë në shtator, a do të jesh vitin tjetër? Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ndoshta, po e mendoj, ka thënë Ritvana, duke lënë kështu një hije dyshimi nëse do të ketë ish konkurrent të sezoneve të shkuar dhe a do të jetë Ritvana pjesë e tij. Thank you.